Transportit të rinasit, edhe ndërhyrje e policisë aktualisht ka mundësuar lëvizjen e automjeteve të cilat ishin të parkuara, por pa dëshirën e tyre, pas të turmës së protestuesve. Edhe një autobuz me pasagjer duket se do të lejohet, apo do të presim nëse do të hapet rruga nga ana e protestuesve për të qarkulluar, duke qenë se me dhjetra pasagjer janë në brëndësinë të tij. Banorët kanë shprehur dozat të mirëkuptimit. Konsensusit për të lejuar pra është duke qarkulluar edhe ky automjet me disa pasagjer. Autobuzit i është hapur rruga edhe përmes kordonit tashmë policor të vendosur për të lejuar temi banorët që të zënë edhe korsin. Tjetër, banorët tashmë janë spostuar në një prej kordon, një prej korsive për te kordonit policor. Ka kaluar më shumë se sa 1 orë e 10 minuta që nga momenti i grumbullimit të parë të protestuesve në rrugën e Rinasit për ditën e dytë. Shohim sërish banorët të cilët kërkojnë nga uniformat blu, kërkojnë të kenë informacione, një kordoni gjatë i uniformave blu ndërhyrje së shpejtë, të cilët janë në koordinim edhe nga instancat më të larta për të pasur mbarvajtjen e protestës dhe për të mos lejuar bllokimin e rrugës. Por kujtojmë që qytetarët e Rinasit kanë marr lejet, pak të kështu kanë deklaruar në komisariat. Apo aq fort keni ju edhe atë boni. As kalamaja as çuna as keni ne, se nuk keni aty apo bosh ju. Kushdo që jet, njerëz jemi të gjithë për të drejtat tona. Kine pasurë të ujit e plaketë të vesh, asnjë gjë tjetër. Kalamajt më nai përplas aty në rrugë dhe urxu vet. Futja ti grosht aty dhe urxu vet. Si urxu vet ai. Hajde jetu këtu me mutje dhe sillu urnoza dhe hajde këtu në shtëpi dhe e shafi një ditë, i ditë jo më shumë, i ditë hajde për halë të uja të edhe silu. E në gjë dhe s'ke bukë në darkët. Tiron durës marrë ka bësh. E në gjë bukër dhe s'ke bukë në darkët, për i ditë. Për i ditë edhe ti ka e rogë aty vetëm me gjërë në arto. Jo traditëse. Ca rogë me të dhe. Ka për shtu i kalamaj dhe biri kalamajve. Apo aq fort keni ju dhe o burra se çfarë bëni? Se dini se gjithë çka kemi për mbrapa i keni. O i gjithë dhe jo kanë katër. O i gjithë. Si ka kokë ai që të bëj padrejti se shef ai nal. Ja, ja thoj të rrit në krah tjetër. Si shma boj mu me kalamajt e mi, a qëtë zotit të dve. Se për të kina maru. Kanë fajta. Jo, jo, kanë fajta, mos t'i bjën kalamajt e mi ra me hodin për to. Kërkim ato tonë. Hajde me kokë, pa, ma të kina tonë, pa, kina punë këta. Hajde me kalzo mu policin, a me në kush polis tra. Hajde se me rëmun me te. Hajde me kalzo policin kush tra. E zot në fa. Qa në në të natër, qa të në në? Hajde jetu në në praktët tash, hajde jetu me mujë i ditë rejt të në rinës. Më të rrimë shumë, edhe përbaloj ti aty. Skep se me mështu fare. Jo me mështu, po jenë të sielë. Po pra, këmë si në derë. Jenë të sielë, o që jenë të bojnë asë jenë të sielë? A, ju boni kushtori, ju këndërbu kush. Ina, ma më basë gjithë regullave, na, ina, më basë gjithë regullave. I kina së batu gjitha. Vion protesta e banorve, duket edhe irritimi tyre përballë uniformave blu, pasi sipas disa prej tyre ka pasur edhe prekje me dorë nga të protestuesve nga ana e policisë. Vion protesta, shohim që banorët një orë pas protestës kanë lejuar një prej korsive të qarkullimit të automjeteve, njësoj si dje është spostuar në një prej korsive, ndërkohë që përgjatë ditës djeshme, protestën e ditës së parë, ka pasur zhvendosje të protestës në trotuare, më pas për pak shumë fare, pak minuta, ka pasur shpërndarje të protestës. Thirrjes së sotme të
kryeplaku të fshatit për të shpërndar tashmë, pasi protesta e tyre ka vijuar që prej orës 10, banorët nuk janë përgjigjur, edhe pse mbase mund të jenë pak më të pak në numër, nga sa ishin në grumbullimin e më hershëm, këtu kujtojmë edhe shtimin e forcave të ndërhyrjes shpejt, të cilët janë bashkuar kordonit të uniformave blu, të cilët nuk kanë qenë pajisur as me mjete, as me skafandra mbrojtëse, por kanë mbrojtur me trup kordonin e policor për të ruajtur mbarvajtjen e protestës së ditës së sot, me proteste cila, si pas banorve, i kthen ata nga persona të lirë, nga banor të lirë të Rinasit në persona të ngujuar. Kjo për arsye sepse për të shkuar në shkollë, për të marrë shërbimin shëndetësor, apo për të shkuar në Varreza, do të duhet që të bëjnë nga pak fare metra larg banesave të tyre një rrotullim më shumë se 20 km për të dalë pikërisht në Ametaq, për të vazhduar në mëtej në rrugën e Vorës dhe për të rikthyer sërish në banesat e tyre. Kjo përkthehet në kosto financiare, kohore, që dëmton personalisht buxhetin, bizneset, familjet e këtyre banorve. Kujtojmë që janë mbi 500 banesa në zonën e fshatit të Rinasit dhe ka pikërisht kërkesa që ky devijim i rrugës të mos bëhet dhe të jepet dhe njëherë rikthimi rrugës siç ka qenë me dy sense lëvizjeje. Paralajmërimi i kryeplakut të fshatit për mikrofonin e News 24 dhe kolegun Osman Stafa, vetëm pak minuta përpara përfundimit të fjalës së tij, ka qenë se nesër do të ketë apo jo Osman bojkot.